Deklarata të një pasnjëshme nga të dy vendet Kosovë-Serbi, ka ditëve të fundit pas kërcenimeve të presidentit Serb. Për to, Departamenti Amerikan i Shtetit bëri thirrje për përmbajtje nga të dyja palët. U bëjmë thirrje sërish Serbisë e Kosovës, të përmbahen nga retorika e mëtejme përshkallëzuese, veprimet e pakoordinuara, apo aktet legislative që bien desh me normalizimin e raporteve, apo rrezikojnë stabilitetin dhe sigurinë. Kosova është shtet sovran, i pavarur dhe multietnik, të cilin ne duam ta shohim tërësisht të integruar në strukturat euroatlantike dhe ndërkombëtare. E kryeministri i Kosovës thekson se kërcënimet e presidentit Vučić janë pjesë e fushatës për konflikte të reja. Ato kërkesat e tij, masat e tij bëhen nga një dëshpërim dhe paraqesin jo racionalitet e nuk janë as pak paqësore, por përkundrazi pjesë e fushatës agresive për konflikte të reja që padyshim se nuk kanë vend as në Kosovë. Gjithë deklarimet rreth kësaj çështje po vlerësohen se janë politika ditore. Kjo nuk mund të merret si një diçka shumë e thjeshtë dhe dilet me deklarata çfarë po i shohim këto ditë të fundit, cilat më shumë shkojnë në shërbim të një politike ditore sesa që flasin diçka për aktualitetet reale të kapaciteteve edhe policore edhe luftarake të FSK-s. Për kapacitetet reaguese në të dy institucionet e sigurisë në vend, FSK e Policitë të Kosovës, këto dy institucione nuk kanë dhënë përgjigje.